Gjuku është fakt. Te analist bën. Dhe rrjedhimisht është pa mundësi për të drejtuar një kabinet qeverisës. Te analist që bën ai, unë e kam thënë disa herë më parë, e bën i nominuari për sekretar shteti i Trumpit. Nuk po e bën Murrizi nga Sulzote. As Belindi, as Mazniku, as Gazi, as Gonxha. Që tha non grado, është një term me çpall partia kulak. Është një dacibau me të dhënë jo biografi. Këtë ka thënë ai, jo unë. Kështu që në sajt kësaj kanë ardhë gjitha këta, pse nuk duhet të hyjë të zbërthej 520 milion dollar të reformën drejtësi, që është bën nga i grusht, e nuk është ambasador, që e ka fitu firma e Sebastian Kurzit, që e ka i lojë si Ismail Kadiu i tendet uniformave, për pusetat e haleve të qytetit të Vjenës, apo këtë dihën, Salzburgu dhe të Gracit, që ka pru këtu disa penalizuar nga vetë gjyëtarët anglesë në Kosovë, dy teknikë kanale është Hansi me Gjakobsin, dy agurilë dhe tjera, që kanë ble vila ke Zamiri, do panë kompleks kjo. Kur bën kalorës drejtësie, hetusin e komunizmit krajen dhe shpalë kampion drejtësie, Juri me Don Lune dhe atë Romano Vlahutën, Tank Vëranin, dhe venë kërë gjukatës lartë partizan Sokol Sadushin, që dje, në 17 ndorë, të 24-s, kanë vratë 39 intelektualin të Iran para asën e këtyre, flitësira si këta, kur kanë arën pushtetë si kriminel, unë më letë dyshoj që e gjitha ka qenë një pislik një të adhër, i Lexit, i Gjorgjit dhe i Lexave tjerë. Sepse nuk e shof që tjetë model që e ka përqafuar BE ku ne aspirojmë qëkojmë. Dhe nëse kapitu i tanë, do të hapen shpejt dhe ne mund të ndrasohme në BE deri në 2030, pa i qytë Mirqen Ramën, atër e i bigjë kësë strukturë të bjeri. Edhe në aneks kushtetut me afatësht, deri në 2028 është me mandat 9 vjetë. Se nuk mund kësë strukturë të posaqme nëse ti përhafron legislacioni me Bashkimin Evropian. Nuk e ka asë i vend i BE si strukturë të posaqme jashtë sistemi. Kanë seksionet posaqme mrena prokurive rajonale, 12 prokurive të qarë që i këti. Atër, që ishte e gjithë kjo të lovi për Bektashin që korte grunë, për profesoret Vim Priftin, për Berishën për i vendim kolegjal. E qartë. Mirë, jemi në fund të Bektashin. Dje, apo par dje më duket, kroatët, pa këshu dacibau strukturët posaqme, pa tamtame, pa makinat blinduara, pa spak, arrestunë, Kokrët Burgut, Ministre e Shnecisë tyre. Par dje, Ministre të tyre. Pas i kanë arrestu Kryministre për para. Sa ndere, njështë Kryministre. Dje, par dje, Ministre. Ta shkutëzoj. Ta, me gjitha ta që kanë arrestu nga pëse, në gjitha që ka lëdhën leje në i farë njërë rame, që këte e kam vejk, këte e kam vejk, këte e kam vejk. Me fritë nuk e di pëse kanë njëtës. Do të me i pëtë. Më lëni të kaloj në një qështje të fundit. Ishë presidenti Meta, aktualisht presidenti Partisë të Lirisë. Po thu për ishë presidenti Biden, Dafinë dhe presidenti Trump. Jemi në Shqipëri, jemi në Shqipëri. Si që kemi për cilë, është në arrest në burë. Po frym pozitive për Shqipërinë është kjo është. Është një tunje nga themelet e qytetarve Amerikanë për vetën e tyre, se për vetën e kanë zjedhë. E qartë. Për t'ju plasë, ose për t'ju heqë shplarje në lavajën nga trunë të kokës i që e banë në këtë politikë globaliste, që këta dinë gjithë qka. Që u kryuën komunitetet mrena shëqërive, komunitetet marginalizuare që viktimizoshin vetë, që nuk janë asë komunitetet gjinore, asë fetare, asë gjyre, asë rancë. Po diskutojmë për qytetarë amerikanë. Qytetarë amerikanë. E që unë kam qefë flasë për ishë president që nuk janë burgë, unë. Pra ne po të flasë për Biden edhe për Trump. Jo, në fakt ishte edhe në kontekstin për një mas të mundshme sigurie të ndryshuar, sepse nesër do tjetë në apelin e posaqëm shqyrtimi. Po pëtë mua, po pëtë politikisht. Si me ndoni? Nuk ka ndryshim mase me këta që po të flasën. Ndaj tha i mashtru së krajë, se s'ka folë kur për krajët. Se ka pas qërë ti krajë në kryeministri mas i iku nga kontrolit lartë qëtetë. Ka punu si, si që ka punu e në Keledi me Sali Berishën, këj 1912-14-ës, drejtori antikorupcionit, një loj ka punu ben kraje, kure shkarkoj Mustafa Korçuku, nga nën kryetari kontrolin lartë qëtetit, që ndryshoj ligjë për atët krajes. 3.97.2000 kraje ka qenë, më përpara ka qenë juristi policisë vjenëzare, e tu si e në verit, në korrik 27 korrik, ka rrasë Kokrët Burgut, një tjetër për moral komunist, e kam tu atë dokumentit, shu që nuk foli farat. Kur i vajtë gjujtë, më zanej, tha, nuk e dy, ata gazetartë, medjet, nga ju e kam gjujtë, tha, mashtrus, për qa ka rrejt kjo, se duhet të thotë për qa ka mashtru. Pra me këto loj mashtrus, është që e kanë rrejt për i gjomë të vogën, nuk besoj që të ta knaqin e i gjomë të madhe për të ndryshu masën nga
arrest me burg, ne ku diun, qa me ndonjë. E qartë, në masat tira. Qa me ndonjë, arrest shpije, dhe diun. Jo, nuk me ndonjë, po më e ullët është arrest shpije, dhe të rrim paraqitje, vinë pasaj... Ne, dhe finë kemi një kod... Vinë pasaj në rrath të tjera, më të leta. Nuk e kemi, por aplikojmë. Kodin penale kemi të mirë, të shkruar. Edhe procedurës penale. Por, për fatën e keqë, mentaliteti marxist e enist, bolqeviki, qelpsirave të fund viteve 90, që kanë kapur prefytin drejtsinë e re, vazhdon të operon me i kod procedure penale inkuizitive, bolqevike. Të arrestojnë të fusë mburgë i herë, dhe ima sajnë të përpikim gjenë e fakt për dy. Se këta e persona publike, nuk rezikojnë t'ikit. Me gjithë se në mediet kanë parë që meta tha... Kisha mundësi të ratisësha. Kisha mena mundësi. Jo, kishte mundësi, por ka refuzuar. Nuk është në natyrën e ti të bëjtë. Si mundësi. Êshtë pa qartë kjo. Kushtë edhe informacionin... Êshtë arrest në burg. Po e pysni se a i komunikon. Nuk ngojnë informacionet ju për dësë faktët. A i komunikon. Që kje pysni e... E qartë. Ta kishte afruj e rije, po jo. Pra, unë nuk besoj që ikë, nuk ikë, s'ka ikë talë dhe shtatë në Salibisha, kanë thënë që se s'ka nevoj për mëjtën time. Po ishë një paralele me Berishës dhe Metës, tani? Jo, nuk ikë në... Po, Berisha nuk ikë në 97-ën, po nështë adhe i gjirë meqë, keme që ke qefta që i ke partia Ramës. Edhe Ramës më do morë për njeke penales, për PPP-t, për tunelin, për anijet të Bangladeshit, për energjinë elektrike, gjithë firmë në Ramës ka. Nuk për dhe të fërshë. Se po iku s'ka kush ndam 8 miliard eurot. Edhe begje, po s'kishe ku t'ikde. Si kështë atë që i linë të lokalin vetëm. Se nuk e moron në pyetje. Sepse zbatojnë metodën e operative të sigurimit. Hetusis, bastardet e nërhoqës, në avin, jo pak, po në më drejtus kryesor, në spak, në gjukat apelit, në gjukat lartë. Edhe në përprokurit për gjithë vetëra. Në komision se nuk e moron në pyetje, dhe shte opozita? Po që lidhe ka, për mu komision e është i dacibam vetët. Në gjithë botën shërben për demaskuar aferat korruptive të mazhërancës, je i paradhom, se komisionat e timora operojnë basë kodit procedurës penale. Po flasë tre fjallë për këto babalar dhe mamalar dhe mëjtë jurisprudences, për këta që kanë shpiku reformën, këta ishe etus të komunizmit. Qa do dhe letrët bëhe Elbana në komision, do të aqojnë spa. Spa ku e ka rështu vetë i lirin, s'ka vlerë mo. Por, do ishte mirë që në komision të hetoj edhe dializa, të jetoj edhe laboratorat e Janit edhe Dializa Klodit. Se më mirë pa opozit fare, se do të mështesin qytetarë, se sa një opozit selektive. Që bejtja kokër burgu, qaj bëjnë të bërë? Dhe i vajnë gurën qafë burgu, qaj bëjnë? Aty është ka uri kujnëve. E qartë. A i burgu që është pospaku, e që jetë në magazin kuj shkodi të lisë. E qartë. Shku që asë për lefterin se janë për burgun, asë për alqin. Hetoj një një, kur t'i fakt? Po, po sot janë në fasë të dënimit. Nuk janë... Si? Janë të dënuar tashmë. Ato janë dënu 7 herë, mëse spakur për të kryu evidenza, që të raportojnë ku vend, ka dënu 2 herë për incineratorin firit, 3 herë për Telbasani, 2 herë për Tiran, nuk është malu, arrua. Unë, për të sa heke hapën televizorin, thotë, dënohet lefter, koka 7 vjetë burë prapë. A i aty e kemë burë. E qartë. 9 herë është ka shqiptarë që beson që ka vjetë më shumë kryetari bashkisë Luqës, saj fjerit i Durësit i Korçit i Elbasanit i Tiranës i Kudiun, e mëra. Këta e ka për i vendar, për Bektashin, e mani me Bektashin? Thirën gjithë shatin dhe shpitarë kërë enveristi, Ben Kraja, ka korë për s'ka korë Bektashin, në Kozartë Beratit, Kuqovës, grunë me ato kombaj. Da që pavë është gjyllje publike për qëtuar, atë e se di që të... Shumë kajsi jo, do të shkojmë, është ministrja e bujqësisë Anila Denaj në fakt që po diskutonë në të momente. Anila, di kështë Anila me? Ministrja. Ishë ministrja financës që në mënyrë abuzive i ka fali gjobë 100 milion euro bankës petrolit. Dhe iftoj deputetë opozitës të janajnë atje, letën se e kam tuhën, po dhënë një aja punë. Që nuk e lejon as kodit doganor, as kodit të tamon. Mund të keni këtë lidhje me kolegët, me ishë kolegët të mirë, falemderit dhe njerë, zoti Murrizi, shkojmë për pak minuta në punimet e kuvendit.